qeteri fitues. Ky është Jake Hanti. Pra të gjitha ndeshjet përfunduan me vendim unanim të boksierit të fitues. Tashmë presim Tonin bëni gati miq për eventin final. Është ndeshja e kryesore, eventi kryesor i natës. Me sa duket nuk do të ketë pushim, ka hypur arbitri ringut dhe presim anunciatorin të thresin në ring dy protagonistët. Padyshim në fillim do të ngjitet Bruno Igor Honk, boksieri Argentinas. Të shikojmë. El Matalero është nofka e boksierit të Argentinas. Dërsa pritet të fillimi, thritje e saj, diçka pret anunciatori nga drejtusi i ndeshjes. Është promotori i ndeshjes, pra si shtash Marvin Turner ose Shamrock Promotion. Vetëm 21 ndeshje. Kjo është e 22-ta. Për arsye si thash, ka pothuajse për 4 vite nuk ka zhvilluar boks. Hong, Bruno Igor Hong është ai që hynë në arenë. Natyrisht i shëgjuruar ja dhe mosha, 11.82 rekordit i, 7 fitore me knockout. Këto janë të dhënat për të, nuk e morën vesh sa i gjatë ishte. Ky është boksieri Argentinas, duket shumë këmbgulës. Ka dhe veshjen e gjyrave të ekipit Argentinës, bardh me shirita të kaltër, bëjqieli pra, qeleste,
është edhe në kraun e tij në shpinë me mban emrin Argentina. Kontrollohet nga gjyqtari I ringut. Në ring është ngjitur dhe njëri nga trajnerët, ai që bën lidhjen dhe kontrollin. Kontrollohet nga referi I ringut. Ndërkohë presim të thritet në ringë Juri Yn, Jürgen Uldedaj. Salla është plot e për plot. Ka një par qetësie në këtë çast, e ndërkohë me sa duket Juri është gati. Merë këshillat nga trajneri. Është kategoria e peshës Cruiser, ndeshja 8 raunde me 3 minuta. Cruiseri është deri në 200 pound ose deri në 91 kg. Dhe dëgjohen britmat. Jürgen Uldedaj, ja ku është Juri. Është dalja e tij, padyshim me broritje. Duhet të ketë padyshim shqiptar shumë atje. Është Jürgen Uldedaj 14 fitore, 0 barazime, 0 humbje, 1.87 I gjatë. 5 fitore me knockout. Jürgen dëgjon britmat e shqiptarëve. Pjesa dërmuese e sallës duhet jetë shqiptar. Doli dhe Juri. Qëruar nga trajnerët, ky është Jürgen Uldedaj. Boksieri Lezhian, ka lindur në Lezh. Është vetëm 25 vjeç, është ka lindur në një vitin 1997, është kampion I botës në përtëri. Siç e përmenda titujt në amator, pra në 2013-ën, 2015-ën. Ndërkohë është në boksin profesionist, ka fituar 3 tituj German International Cruiser në 3 shkurt të 2016-ës, ku mundi boksierin Jakub Syrek Çek me vendim unanim në raundin e 10. Në 15 dhjetor 2018-ës në Tiranë, si shtash, u shpalt kampion I botës në WBO, World Boxing Organization, për të rinë në peshën cruiser, pra kampion bote për të rinë. Daj Nicolas Leandro Arganas, një Argentinas, me pik vendim unanim në raundin e 10, dhe titulli fundit botëror është vakant VBC, WBC, për sëri kampion për të rinë, kampion bote për të rinë. Are you ready? Jemi gati, gati jemi. Ka një duar trokitje dhe entuziazëm nga të gjithë të pranishmit. Pritet tashmë vetëm rënja e gongut. 8 raunde me 3 minuta. 3 breza mban ky djalosh, por na ka bërë merak një vit e gjysëm. Nuk e kishim parë tashmë në ring. Është kategoria e cruiserit. Një pesh nën të rëndës. Dhe në kraun tjetër është Juri. Përmenden të gjithë titujt që ka marrë. Uldedaj! Ka
janë përmendur tre tituj të tij që ka marr, pra tituj botëror, i ka thritur arbitri. Dëgjojmë britja të Jürgen Jürgen, 1.87 juri, më I gjatë se kundërshtari. Me kostumin e zi të dy, por dalohen është më I gjatë Jürgen Uldetaj. Tashmë vetëm dalohen atje në York Hall një flamur shqiptar. Ka filluar raundi I parë. Gjithnjë në qendër të ringut Jürdetat. Kundështari I tij ka një shirit të mavi si vjollës, ndërsa Jürgen Uldetaj ka të mbathur atë zeza me shëndelim me shkëlqim pra zë qendrën e ringut. E ndjek kundështarin duke të I vogël ringu për të janë pesha gati të rënda qet mundohet të studioj kundërshtarin si gjithmonë mbrohet mirë ka dhe një të djathë ansore përpiqet të japi Argentina si diçka Ko ka ngaluar minuta e parë janë disa tentativa të Argentinës si të ulet djathtë, dy të djathtë të ti ka luar qetë përsëri goditja ansore klinçi parë ndanë arbitri deri tani një sulmi fuqishëm mundohet të japi goditje dhe Akoma nuk ka hyrë në lojë mirë, ja e majta e ti, ja e majta e djathë e ti. Shonë të majta është më I gjatë, duhet japi goditjet në distancë, të përfitoj nga shtatë lartësia. Akoma kemi qetësi nga e pa goditje do të pati një rast tjetër I goditje nga lartë poshtë mbrohet mirë me parakra I shmanget goditjes kundërshtarit me lëvizje e majt të ti akoma tenton boksieri Argentinas gjithsesi akoma është pa hyrë në lojën e vetë. E tash I pak goditje nga Juri. Ndohet përsëri. A, tash ti dyshe. A, Sala. Ishte ajo dyshe që e ndezi disi gjithshka, por e prap një majtit. Anton, edhe kam baruar kjo raundi parë. Por shumë pak për Juri Uldetën, gjithsesi në dytë rastet tregoi goditje duket që gjithë salla është me ja dhe flamuj të shqiptar kuqezi shqiponjën një shall dhe një flamur flamuj shqiptar pra që gëvalvite në cepat të ndryshëm të sallës gjithsesi kjo e raundi parë nuk mund të themi që ishte një raund komplet për të. Duhet të ngrej nivelin e lojës dhe luftoj më shumë, por shpresojmë që ka 8 raunde, ka edhe 7 të tjerë për para pra. Fillon raundi I dytë. Shkon në qendër me intensitet. A filloi. Filloi. Do të mbrohet mirë. Se kundërshtari sulmon gjithnjë nga poshtë, do të jap, por duket që nuk janë goditë forta. Dha një të majtë të bukur.
Përpiqe Tjapi, ndërko sulmon më shumë tashmë Argentinasi. Mundohet të mbërë. Aha, 2, 1, 2, 3 goditjet pas trati. Tashmë ka raste, ka edhe 2 goditje. Eshtëm i sakt tashmë. Gjithsesi duhet të sulmojmë më shumë për të marrë sa më shumë pikë. Mbrohet mirë me parakra, lufton në të shpangët të sulmit kundështar. Duhet të sulmojmë më shumë. Kam vetur vetëm 1 minutë nga raundi, pak më shumë se 1 minutë nga raundi 2. Është kundështari që sulmon më shumë. Ka dhënë një goditë të mirë në këtë rast. Pa edhe një tjetër. Bukur. Do të shmanget mrapa dhe të sulmoj me të djathën. Ishte një sulm me i kundështarit i cili u shmang me lëvizje anash. Ndjek tashmë Juri në do ta bllokoj në cepin e ringut dhe një tjetër goditje. Një kok, ja të bukur. Ky është raund për të. Është një raund për të. A dyshe. Dyshe nga poshtë. Sulmon shumë kundështari, por është i shmangur bukur. Në numër goditje është mund të jetë superior, por është goditjet e sakta Juri, ka përfunduar edhe raundin e dytë. Nëse në të parin kemi shumë dyshime, me këtë të dytin është ai superior, por dhe duar trokitet e sallës. Jemi në këndin e ti, Jurgen Uldedaj. Nësa, shikoj ka ndryshuar promocionin, nuk është më në promocionin e SES Boxing, por është në një pukë. Dy teknikët e ti janë me ngjyrë. Fillon raundi 3. Kërkon të hyjë me njerë në luft. Nuk doron dot Jurgen Uldedaj. Qikojmë në raundin e 3 tashmë. E ndjek hap pas hapi. Për ti është ai që zotron mes në ringu dhe lufton më shumë. Kryon më shumë. Ka dhe një majt me nga poshtë lartë ti paperkati. Karakteristike Argentinasit është që lëviz shumë, është vështirë ta sotrosh në qepë i ikin. Tu ka rastin të sulmoj, por shikoni ka sulmon. A një goditje pastër e bukur. A një djathë e majtë, djathë treshe kombinative bukur. Don, e shmanget goditet të kundështarit i cili deri tani nuk ka dhënë një goditë të fortë. Të gjitha goditet e tij janë pritën mirë nga dorezat. Mbrohet mirë dhe jep goditet pastra. Gjithsesi duhet të sulmoj më shumë. Ja përsëri një e majtë djathtë, tashmë është ai që sulmon. E ka vënë kundështarin, e ka bllokuar. Kjo është loja, përkat i bukur. Sulmon. Ka raste, e ka shëmbur.
Vazhdon e shtyn me trup për t'i krijuar hapësirë. E ka futur në këndin. Mendohet të dalë, kjo duhet vazhdonte sulmin më. A ka marrë goditje? E para goditje që ka marrë, duhet të ruhet. Gjithsesi ka dhënë 5, 6 apo 7 goditje të pasta atje në cepin e këndit. Lëviz para brapa me ishte një round kreti pastër për të ky. Pak të në këto 2 minutat para dhe të vazhdoj luhi fiskon tashme kundushtari për dorë me kërsi. Ja, 2 goditje e para dhe e dyta edhe me fort. Au, qëpara për kati. U, kurjuri. Trim. Shumë bukur. Ja, një drejtet djath. E majt e sakt dhe 2, 3, 4. Dërmove. E tashme ka marrë vete. Ka hyrë në lojnë e ti. Ka fituar besim. E kontrolon mirë ndeshjen, shpërthen herë e herë, natyrisht edhe shpërtimet e gjata nuk mund të vazhdojnë gjatë sepse të krijojnë lodhje fizike, kërkon dhe të administroj lojën. Edhe një shpërtim tjetër duhet në këto sekonda, por ishte kundështare dhe ka dhe një goditje. Gjithsesi kështë një round kreti pastër për të. Nëse i pari ishte i dyshim, i dyti i marë, por ky i treti ishte më i sigurti, ma dje me një diferencë të dukshme në numër goditjesh. E shpresojmë që do të angrej lojen nga roundin në round, dhe do të dali me një fitore të bukur sonte. Për ju teleshikues të natikti, jemi në transmitim live. Jürgen Uldejdaj, Bruno Igor Hong, një ndeshje në të cilën duket që gjithë shka po shkon në favor të boksierit ton Trim Juri Uldedaj në ndeshjen e ti të 15 e cila të siguroj fitoren e ti të 15 nuk ka asë një humbje, ka 3 breza, 2 tituj botëror për të ri dhe një tituj international për Gjermanin. Roundi 4 pati diska si rëshqitje në mes të ringu, që gojmë sulmon Argentinasi në këto qaste, që shikojmë, por gjithësësi është aji që e zë mes në ringu t'i pari. Dhe tani nuk ka ndoj moment shpërthys, është një round në cili të ton një ebë dhe ka dhe në të shikojmë, të presim, ndohet të jafrojt, por kundështari sulmon i pari, e duhet vazhdojt e sulmin, e fut në kënd, du të lejda, kundështon sulmon në Hugo Bruno nuk është si në roundin e 3 të ky i 4 të shikojmë ka më iniciativ kundështari Argentinas, shikoni është aji që ma dje sulmon më shumë, është një round dhe cili nuk flet për jurin, pritet më shumë nga i. Do dhe një minut loj, duhet shpërthej, ka bi një goditje, ka dhe një të parën, për duhet më shumë. Shkoni se si, lëviz me ka, ka përsëri një goditje, për dy. Vazhdoje sulmin juri, vazhdoje. Një apërkat shumë bukur, një godit e tjetër e pasër e ti e mori vetën. Ka rasin të ashtita godas. Po, shumë bukur, dyshe. Është në tokë,
knockdown i parë dhe besa duket ishte një goditje që e kapi në gjysmë ekuilibri dhe ishte knockdown i parë. Oh, mbyllet gjithçka. Mbyllet gjithçka dhe Juri fiton me knockout teknik. Mbyllet gjithçka në këtë round të katërt. Ka ndërhyrë arbitri, trajneri i tekniku i Bruno Igor Hong dhe e ka tërhequr boksierin e tij. Fitore me knockout teknik e Jürgen Uldedajt. Ja dhe flamuri shqiptar nuk mund të mungoj në arenë. Një tjetër flamur dhe në krahët e Juri Uldedajt. Dhe Juri shpallet të kështu fitues. Në pikërisht në momentin kur mendonim që nuk po e fiton të këtë round, por ishte një goditje fatale që gjuna që nuk arrim do të përsëritet, që të shikonim edhe një herë se si e ka kapur në gjysmë ekuilibri dhe e ka gjunjëzuar në tokë. Dhe Juri Uldedaj është kështu fitues i mrekullueshëm i kësaj ndeshje. Një ndeshje u duke e vështirë, pati një round të tretë shpërthys, por në roundin e katërt mjaftoi një goditje e mrekullueshme që e rrëzoi, e gjunjëzoi boksierin Argentinas. Është mbyllur shpejt, por rëndësi ka fitore e Juri Uldedajt në këtë fitoria e 15 e tij dhe me knockout teknik në raundin e 6. Tashti vetëm rezultati. TKO. Knockout teknik pra në raundin e 6, ishte fundi në raundin e 4. Pikërisht është një knockout teknik në raundin e 4 që jep fitoren Jürgen Uldedajt dhe mbyllet gjithçka bukur këtu në York Hall të Londrës. Juri u kthye në një fitore aq më shumë, një fitore me knockout i jep edhe më shumë pik në rritjen e tij si boksier. Gjithçka merr për gëzimet nga Shamrocku, është edhe gjitur dhe promotori i ndeshjes. Shamrock Promotion, janë gjitur të gjithë dy trajnerët dhe gjithçka mbyllet bukur këtu në York Hall në fitore e mrekullueshme e Jürgen Uldedajt. Përgëzojmë stafin fitues, përgëzojmë Jurin për këtë fitore dhe le të shpresojmë që fitore të tjera do të shpalos në të ardhmen. Natyrisht Juri për këtë vit nuk kishte klasifikim në BoxRec për arsye se ishte prej më shumë se një viti jashtë aktivitetit dhe natyrisht nëse nuk zhvillon aktivitet brenda vitit del nga rekordi. Por me këtë fitore ai është ngjitur ndjeshëm në klasifikimin e tij. Do të shikojmë në ditët e ardhshme se në çfarë pozicioni do të jetë në kategorinë e peshës së cruiser. Të nderuar televizionistë, duke menduar se pat me të vërtetë një natë të bukur boksi për ju miq, me shumë interes unë ju përgëzoj për ndjekjen deri në fund të këtij eventi. Shpresojmë që do të takohemi përsëri në evente tjera. Nga unë Bashkim Martiri, miru takofshi në transmetime të tjera të sportit të boksit. Natën e mirë. Thank you.
The one that was just blurred.